Të nderuar televizionist, përshëndetje, juftoj të ndiqni edicionin informativ në Radio Televizionin Adrianet. Pavarësisht se bregdeti i plazhit të Durrësit të mbetet mjedis i vetëm, ku njerëzit mund të kalojnë të qetë disa orë të fundjavës, kushtet në të cilat ai gjendet nuk janë as pak të përshtatshme. Vetë njerëzit tregojnë se përgjatë plazhit ende mbizotërojnë papastërti të shumta, duke bërë ata as pak mikpritës, në një kohë që përmirësimi i motit ka nisur të shtojë numrin e vizitorëve. Si çdo fundjavë tjetër, edhe këtë të diel pushues të ndryshëm kanë frekuentuar bregdetin e Durrësit. Për momentin ky është ambienti më i përshtatshëm dhe më i qetë për të bërë një shëtitje. Për ajo që i shqetëson qytetarët, janë papastërtitë që gjenden në bregdet dhe fakti që gjatë çelës së sezonit turistik, e gjithë kjo vijë bregdetare zaptohet nga shezlonët dhe privatët që shfrytëzojnë çdo hapësirë. Ua, fantastik, ka më mirë, periudha më e mirë për të bërë xhiro buzëti, sidomos për ne që kemi mungesë jodi. E frekuentoni shpesh bregdetin e Durrësit? Durrësit, kemi dëshirë, ta frekuentojmë si dikur, por tani është prishur, çdo gjë. Nga cili qytet vini? Ne lindur dhe rritur në Tiranë, po ka ndryshuar Durrësi komplet. Kështu që çfarë mendoni që i mungon bregdetit të Durrësit? Pastërtia, çdo njeri duhet të jetë i përgjeshëm për veprimin që bën. Kur han diçka, mbaj në çantë derisa ta hedhësh. Ndërsa këtu kjo është smerd vesh. Bregdeti është ai pastër që si gjithatë mirë i ka. Si ju duket bregdeti i Durrësit? Ka ndryshuar nga viti në vit me qënë se ju jeni dhe vendalie? Asi gjë, njësoj është. Pse i frekuentoni plazhin e Durrësit? Pse bëni shëtitje këtu në bregdet? Po ne, si pensionistë që jemi, do lëvizim nga lëvizja për jetën tonë, ma shumë nga për shnetin tonë. Tjetë këshu edhe në verë është shumë mirë. Pse çfarë ndryshimi kanë verë? Në verë nga që janë shazlonet, nuk në lejojnë asë me këtu kalamajt asë gjë. Po, po të kesh lek edhe shëtit. Ne kemi 10 metre, aty mabë e kemi shpinë, po si ke kushtet. Vjen vera, një pisliku mathe, ke parasysh me shive. Komplet e to pa pastruar, asë gjë. Më vonë, tha, kthet privat kjo, e ke parasysh. Ky është bregdeti i qytetarëve të Durrësit dhe si pasoj, ata dhe pushues të ndryshëm që e vizitojnë atë gjatë sezonit të verës, duan të shfrytëzojnë me bukuritë natyrale që ai ka. Por nga viti në vit, qytetarëve Durrësa kjo e drejti është privuar, pasi prioritet në qytetin ton bregdetar kanë aktivitetet private. Por mangësit në infrastrukturë në plazhin e Durrësit nuk janë të dukshme vetëm për gjatë bregdetit. Në rrugën kryesore të zonës, kapakët e pusetave mungojnë thuajse plotësisht, duke u shndërruar në rrezik për kalimtarët. Pavarësisht se ky është një problem i njohur dhe shpesh i trajtuar edhe nga gazetarët tan, gjendja atje nuk ka ndryshuar as pak. Kur vetëm pak ditë na ndajnë nga çelja zyrtare e këtij sezoni turistik, duket se situata e përgjithshme ka mbetur ajo e një viti më parë, me një sër problematikash ende të pazgjidhura që me sa duket do të jenë bashkullëtare edhe të këtij sezoni turistik. Këtë herë vëzhgimi ynë prek segmentin dytësor rrugor nga rreth rrotullimi i Prepave deri tek proja Gajit, ku veç kapakeve të vjedhur të pusetave të kanalizimeve të ujrave të bardha, mungojnë dhe thuajse të gjithë kapakët e pusetave të instalimeve të ndryshme mbi trotuar, ku përvet për masat jo të vogla të këtyre pusetave janë kthyer në gratska tepër të rrezikshme për çdo kalimtar, ku situata bëhet edhe më e rëndë, sidomos natën, ku pakujdesia më e vogël mund t'i kushtojë jetën kujdo që kalon në këtë segment rrugor. Ky realitet kaq absurd është vërtet i patolerueshëm, jo vetëm se është i tillë prej shumë muajsh, por aq më tepër që flitet për një zonë turistike ku dhe vëmendja duhet të ishte shumë herë më e madhe. Për çdo kalimtar ky realitet është tepër zgjënjyes dhe po dëmton mjaft rënd imazhin e një qyteti turistik si Durrësi. Dëgjoj, nuk është një fenomen që po ndodh në moment në çast. Ky është një fenomen që ka ndodhur që në krijimin e rrugës, sikur u bë rruga. Sa u barruga të nesme ne janë vjedhur këto, edhe nuk vë dorë njëri që të interesoj dhe të qikoj. Dhe në këtë pik fajn, për menimin tim, e kanë ata që grumullojnë vjetërsirat. Sepse ata e din që këto e materialet vjedhura dhe pse i pranoj. Sa dëmton imazhin e një qyteti turistik si Durrësit? Te i mase ndikon, ndikon. Sa kaluam tani thame që në natë këtu bje njëzit brënda, me vdek robi për një kapak pusete. Ska mënyra të tjera për t'i lidhura, për t'i gozhduara, për të që mos t'i heqin. Është shumë turpe, tani që vjen sezoni, vin turista, vin gjithë, vetëm gjithë rrugën të diskutoni. Në ditur që do vi, që do na dilni ti përpara, habiteshim atje pa puseta, atje pa puseta, atje pa puseta. Nuk e di. Ka gjëra. Po. Që vjetë nuk e kanë hequr atje, një shtyllë e rrëzuar prej.
elektrike. E kur mendon që kjo situatë është prekosht, bëhet akoma më shqetësuese? Shumë më keq, shumë më keq. Turpi ma tashi që do bëjnë këto zyre të bukurive që po bëhet, gjitha këto ja prishin. Skeca tuaj. Faleminderit. Tashi me zgjedhjet e reja luftojnë ata, punojnë sa të marrin votime, ato votat. Pastaj shqetësuese dhe sidomos për fëmijët. Se e si mund të hecin e vetëm të shpëton nga dora dhe është e rrezikshme. Sa e dëmton imazhin e një qyteti turistik si Durrësi kjo situatë? Mos e pyet. Mos pyet për këtë, se le të fakti tregoj. Me të tilla realitete, që për fat të keq nuk janë të vetmet, është e tepër të flasësh për një sezon turistik më cilësor dhe ndryshe nga një vit më parë, duke dëshmuar se jemi realisht ende shumë larg një turizmi elitar. Dy ekipet e futbollit të Shkëndisë së Durrësit, ai 17 vjeçarëve dhe ai 19 vjeçarëve, kanë dalë fitues në përballje që patën me ekipet respektive të Laçit. Me këtë fitore, 17 vjeçarët e Shkëndisë kanë përmirësuar pozicionin e tyre në tabelën e renditjes. Futbollistët e rinj të Shkëndisë së bashku me ata të Teutës formojnë një grup të mirë lojtarësh, duke shërbyer si bazë e fortë për të ardhmen e futbollit në qytetin e Durrësit. Dy ekipet e Shkëndisë së Durrësit, ai i parë të rinjve dhe ai i të rinjve, kanë fituar ndeshjet e radhës ndaj ekipeve të Laçit që sot ishin miq në Durrës. Ishte skuadra e parë të rinjve e cila regjistroi suksesin e parë ndaj laçianëve, teksa e mbylli këtë përballje me fitoren minimale 1-0. Kjo fitore ngjit Shkëndinë e Durrësit një pozicion më lart në renditje në vend të 8 në kuotën e 36 pikëve. Më njëherë më pas në fushën e blerë zbritën skuadrat e të rinjve. Shkëndia e Durrësit, e drejtuar nga Alfons Domi, vinte në këtë përballje me Laçin pas barazimit 1-1 arritur një javë më parë në Elbasan, ndërsa Laçi vinte pas humbjes minimale në Laç përballë Flamurtarit. Të rinjtë të Shkëndisë së Durrësit arritën një fitore të lehtë përballë Laçit me rezultatin 4-0, me 3 gola realizuar që në pjesën e parë dhe një gol në të dytën. Fitoria e arritur e ngjit Shkëndinë e Durrësit në kuotën e 32 pikëve. Ndërkohë rezultate pozitive në këtë javë kanë marrë dhe dy ekipet e Teutës përpara të rinjtë dhe të rinjtë. Ekipi i parë të rinjve që kryeson bindshëm kampionatin e kësaj grupmoshe ka barazuar pa gola në transfertën përball Olimpikut, ku me një pikë të marrë sot vazhdojnë dhe ruajnë kryesimin në kuotën e 60 pikëve e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës me 56 pikë. Ndërkohë të rinjt kanë fituar 2-1 në fund të takimit duke konsoliduar pozitat në vend të 5 në renditje. Ndërkohë kampionatin e kësaj grupmoshe kryeson Vllaznia e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës. Si çdo të diel edhe sot, besimtarët e krishterë ortodoks janë drejtuar kishave të qytetit, ku kanë marrë pjesë në meshat e zhvilluara. Besimtarët ortodoks në këtë të diel, teksa vijojnë të ndjejnë atmosferën e fesës së Pashkëve, kanë kremtuar sot të dielën e grave miropruse. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik kanë kujtuar kontributin e pakrahasueshëm të Shën Markut, i cili shkroi Ungjillin e parë të krishterimit. Besimtarët e krishterë ortodoks kanë lutur të dielën e tretë të Pashkëve në kishën e Apostullit Pavlit dhe Shënastit, ku kanë kujtuar dhe përjetuar shfaqjen e Jezu Krishtit të ngjallur te gratë miropruse. Këto gra, të cilat përshkonin për të lyer me miro trupin e Jezu Krishtit, veprim që përkon me traditën judaike, përjetojnë ngjarjen më të madhe të tyre personale, njëkohësisht dhe për të gjithë shoqërinë njerëzore të shohin Krishtin e ngjallur. Ky takim solli ndryshime në shoqëri njerëzore. Së pari, Krishti i ngjallur nuk është fantazi e disa njerëzve, por një realitet, pasi Krishti u shfaq apostujve dhe personave të tjerë më pas. Së dyti, Krishti u shfaq grave për të treguar se ato janë pjesë e rëndësishme e shoqërisë njerëzore, ashtu siç janë pjesë e rëndësishme e besimit në Krishtin e ngjallur. Dhe e treta, ato ishin të parat që na treguan se besimi te Perëndia dhe përhapja e tij kërkon ndjeshmërinë, dashurinë dhe guximin e grave. Grat miropruse na treguan se besimi tek Perëndia themelohet tek qenia jon, por shkakun, mbështetjen dhe ushqimin e gjen tek zbulesa hyjnore. Kjo do të thotë se për të njohur Krishtin, nuk mjafton arsyetimi dhe dëshira jon, por nevojitet logjika, dëshira dhe zbulesa e Perëndis. Shfaqja e Krishtit të ngjallur është zbulesë.
Kjo i bëri gratë që traditën e tyre, dëshirën e tyre dhe shprestarinë e tyre ta transformonin në një përjetim shoqëror dhe shpirtëror. Kjo nënkupton se në qoftë se njeriu dëshiron të përjetoj Perëndin, duhet të mbështetet në burime dhe veprimet e tij, të cilat janë pasqyruar dhe tregohen me shprestari në shkrimin dhe traditën e shenjtë. Nëpërmjet tyre, besimtari kupton se shfaqja e Perëndisë së gjallë nuk kufizohet në kohë, në vend dhe në grupime të caktuara. Përjetimi i përditshëm i ngjatjes së Krishtit është prezent në jetën njerëzore dhe e pasuron besimin me përvoja të reja. Kjo është tradita e krishterë dhe kështu përjetohet ajo. Gratë miroprurse ishin të parat në të cilat u shfaq Jezusi dhe përpasoi janë të parat që përhapën lajmin e Krishtit të ngjatur. Ndërkohë besimtarët e krishterë katolik ja kanë dedikuar të diel kujtimit të Shën Markut, autorit të Ungjillit më të lashtë. Ishte viti 64 pas Krishtit, kur mbi një kodri në Rom, varrose i Pietri, i cili ishte kryqëzuar kokoposh nga perëndori romak Neron. Pikërisht aty gjendej edhe Marku, një nga ndjekësit më të afërt të Pietrit. Marku shërbente edhe si shkrues dhe përkthyes i Pietrit, dhe ky njeri që për vite me radhë jetoi në hijen e Pietrit, ndërmori një nga përpjekjet më të mëdha të kohës, përpjekje e cila do të ndikonte në jetën e njerëzve në shekujt të ardhshëm. Marku përmblodhi gjithçka që kishte dëgjuar nga Pietri, duke sjellë Ungjillin e parë në vitin 70 pas Krishtit, dhe ishte shkrimi i Ungjillit që solli më pas për hapjen e besimit tek paganët, sepse ata lexuan dhe dëgjuan mrekullinë e ekzistencës së birit të Zotit. Marku u martirizua në Aleksandri, pikërisht në vendin ku ai kishte qenë, duke themeluar edhe kishën e parë atje. Sot trupi i Shën Markut gjendet në Venecia, ku u vendos pasi i larguan nga Aleksandria në vitin 828. Pikërisht për kontributin e madh që Marku dha për krishterimin, ai u shenjtërua, ndërkohë që atij dedikohet edhe një festë e veçantë. Gjendja e vështirë ekonomike dhe eksodi i shqiptarëve drejt vendeve të Bashkimit Evropian, si edhe keqeverisja si shkaktare e këtyre fenomenve, ishte kryefjala e liderit të opozitës Lulzim Basha, teksa prezantoi kandidatin e Partisë Demokratike për Bashkinë e Gjirokastrës Igli Kokolari. Sipas Bashës, shkaki i eksodit është papunësia dhe kushtet e vështira ekonomike. Ndërkohë kreu i Partisë Demokratike ka shtuar se me 21 qershor shqiptarët do të tregojnë me votë vendin dyshes Rama Meta. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka prezantuar në qytetin e Gjirokastrës kandidatin për kryetar bashkie Igli Kokalarin. Basha ka theksuar se në të gjithë Shqipërinë qytetarët janë bashkuar si asnjëherë më parë po presin me padurim ditën e votimit për t'i dhënë dëshkimin e merituar dyshes Rama Meta. 21 qershor i tha Basha është dita e gjykimit politik, është dita e llogarisë para shqiptarëve, është dita e ndëshkimit me votë të keqeverisjes Rama Meta. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike, teksa është njohur me problemet e shumta të qytetarëve, theksoi edhe se qeveria i ka dhënë qytetarëve lakun në fyt me pabesitë e saj, me mashtrimet e saj, me arbitraritetin e saj, me rritjen pa kufi të taksave, me rritjen e çmimit të energjisë elektrike, të cilin premtoi se do ta ulte, me rritjen e çmimit të naftës. Gjirokastritët nuk do të pranojnë qeverisjen nga Gjiri i Lalzit, tha Basha, por do t'i besojnë votën Igli Kokalarit. Kam derën e veçantë të formalizoj dhe prezantoj sot publikisht para jush birin tuaj, njeriu që ka luftuar për hallet dhe problemet tuaja shëndetësore gjithashme si mjek i dalluar i qytetit, dhe do të luftoj për gjithë secilin prej jush, pavarësisht prej bindjeve politike, moshës, statusit social apo ekonomik. Do të përfaqësoj gjithë secilin prej jush, demokrat, socialist dhe çdo parti e tjetër apo pa parti, njeriu që është gati të marrë përgjegjësinë e luftës për një Gjirokastër më të mirë, e betejës për mirëqenie për gjithë ju. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhvilluar një tur edhe në zonën e Beratit, ku edhe ka prezantuar kandidatët e koalicionit opozitar për njësitë e qeverisjes vendore atje. Në qytetin e Beratit, Basha ka deklaruar se dëshpërimi ka kapluar çdo familje shqiptare dhe se përgjegjës për këtë është dyshja Rama Meta. Lideri i opozitës ka qenë më pas edhe në Kucov dhe në Urën Vajgurore, ku banorët atyre zonave i kanë shprehur atje dhe shqetësimin për gjendjen e vështirë ekonomike në të cilën jetojnë. Ndërsa ishte në Berat për të prezantuar kandidatin Kasem Mahmutaj për kryetar të bashkisë, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha
është ndaluar nga qytetarët të shumtë, të cilët kanë shprehur shqetësimet e tyre për gjendjen në të cilën jetojnë, duke filluar që nga emigrimi e deri tek taksat e rritura që po çojnë drejt falimentimit të bizneset e tek pamundësia për të ushqyer fëmijët. Basha u shpreh se për Ramën dhe Metën, populli nuk ka dinjitet dhe e konsiderojnë mall që blihet, e pasi marrin votën, u vën laku në fyt, siç u dëshmua këto 2 vjet. Varfëria ka arritur ekstremin. Shumëtërim bashkëpunëtarët e mi janë drejtuar jashtë vendit edhe është për të ardhur keq. Biznesi jonë ndihet i rrezikuar. Këtë e ofte me garanci të plotë sepse partnerët tanë po kërkojnë të zhvendosin bizneset e tyre nëpër vende të niveleve më të ulta si Kina. Po kam 70-80 sa janë rregull taksat. Un kam një ser taksash dhe nuk di të them që të paktën njëra taksë më shumë dhe të tjera më janë ngritur më fjalë. Që të gjitha taksat me fjalë më janë rritur. Ne pa buk, pa dritë, pa gjë me gjë. Me fëmijë. Dy fëmijë në spital, s'ne kapin me dorë, as spitalet as jetë duan lekë. Alan, pa dritë, pa buk, pa gjë me gjë. Pa punë. Nuk mund t'ja lëm peng. Të ardhmen ton, fëmijët tan, zullumit Ramameta. Ka ardhur koha të qojmi të gjithë në këmbë, pa dallim, të djathtë dhe të majtë, e t'i themi ndal kësaj mënzyre. Ndaj zgjedhjet e 21 qershorit nuk janë e nuk do t'jen kur thjesht dhe vetëm zgjedhje vendore. Ndërkohë, kreu i Partisë Demokratike ka udhëtuar edhe drejt Kuçovës, ku ka prezantuar kandidatin për kryetar të bashkisë atje, Myslim Haxhin. Lideri i opozitës theksoi se dëshpërimi ka kapluar çdo shtëpi, ndërsa pushtetarët pasurohen çdo ditë. Shqipëria e pushtetarëve është Shqipëria e vogël e luksit, e amoralitetit. Është Shqipëria e favorëve për njëri tjetrin. Është Shqipëria e milionave për miqtë. Shqipëria e madhe është Shqipëria e vuajtjes, e dëshpërimit, e të papunëve, e të pamundurve. E fermerëve që shesin baktitë mbetura për të paguar faturat e energjisë. Më pas, Basha ka prezantuar edhe kandidatin e koalicionit të udhëhequr nga Partia Demokratike për kryetar të bashkisë Urës Vajgurore, Bujar Hoxhën. Dyshja Rama Meta, tha Basha, është burimi i çdo fatkeqësie që përjetojnë sot shqiptarët, ndërsa janë përgatitur t'i kthehen zakoneve më të këqija, parave për të bler votën. A do të pranojmë që këtu në Urën Vajgurore, si kudo tjetër në Shqipëri, të vendosin kukulla me emrin Rama Meta të shkruar në padin e tyre, taksidar që të marrin taksidën e fundit nga shëpijuaj, njerëz që nuk ju pas dhonë për ju, njerëz që nuk duan t'ja dim për ju, dhe që nuk ndjen asnjë detyrim nda jush, apo do t'i themi jo, me votën tonë, do t'i themi ndal, me votën tonë, t'i hapni rrugë shpresës, t'i hapni rrugë të ardhmes, t'i hapni rrugë punës, punës dhe dinjitetit. Gjendja e vështirë ekonomike dhe mungesa e shpresës ka detyruar me 10 familje nga qyteti Elbasanit të largohen nga vendi dhe të kërkojnë azil në shtete të ndryshme të Bashkimit Evropian. Ata kanë shitur deri dhe shtëpit për t'u drejtuar emigracionit, ndërkohë edhe të tjera familje kanë ndërmend të largohen. Papunësia, mungesa e çdo lloj ndihme nga shteti dhe aq më tepër mungesa e shpresës kanë sjellë këtë realitet të dhimbshëm. Eksodi masiv që ka përfshirë shqiptarët drejt Gjermanisë për të kërkuar azil ekonomik, padyshim që ka prekur edhe qytetin e Elbasanit. Të shumtë janë ata qytetarë, të cilët të detyruar nga kushtet ekonomike kanë braktisur shtëpitë të tyre dhe familjarisht kanë marrë rrugën e vështirë të emigrimit. Në qytetin e Elbasanit, një nga lagjet që shprekur më tepër nga largimi i popullatës është lagja 5 Maji dhe konkretisht familje nga komuniteti Rom. Vetë banorët të këtij komuniteti shprehen se janë kushtet e vështira ekonomike e sociale që kanë detyruar të afërmit të tyre të braktisin vendin dhe familjarisht të nisën drejt Gjermanisë. Pjesa dërmuese e personave të ikur kanë shitur debanesa të tyre për siguruar paratë udhëtimit dhe të mjeteve të identifikimit. Nga e keqe kanë ikë njerëzit. S'kam punë, nuk kanë bukë me thangë. Kanë ikë njerëzit. Kemi lega, duhet lega të ikim në Gjermani. Me qatë ikim pa lekë. E kanë shitur shpijat, i kanë lanë penge. Kanë ikë në Gjermani. Nga e keqe. Për bukë kanë vajtë. Tu janë largu një 10-15 familje gjeri të ashtë. Po këtu s'ka punë, pra na ikim biletin nga e keqa. Për ardhes kemi.
Ne shkoshim në Greqi ma për para, punoshim, për 7 parqeve vishim tu, 2 milion pagoshim makinën. Ta shqe pagojmë 11 milion, që sjedhëm ato reska tu, e nuk nga delë dhugaria ma. Ka një shumë në Gjermani dhe nga mos kam ja. Ska me qatë merën, ska aktivitet, pune gjana, këshu nuk ka. Edhe janë dytyruar të largohen. Ka një gjithë, gjithë ka një. E që shpia të gjithë, shive na gjithë, bosh, se ska as punë, as gja. Me 20 milion dim ekonomik jetohet, unë jam veti 8 shpi, me 20 milion këmarë. Ka 200 shpia dim e unë, edhe një hafë do i ikë, që të bëjmë. Më të guximshme duke se janë nëna shtatzana, këto të fundit ndonë se në muajt e fundit të lindjes, kanë marrë guximin të largohen jashtë vendit, që fëmijë tyre të lindë në vendin e ëndrave të premtuara. Po ashtu pjesë e këtij eksodi janë për edhe fëmijët e vegjël, të cilët janë hasur me një situatë të pazakon për jetën e tyre. Por nuk është vetëm Elbasani, qyteti nga i cili njerëzit kanë nisur të largohen drejt emigracionit. Ky fenomen është shumë i dukshëm edhe në Lezhë. Në fshatin Torovic, numri i njerëzve të larguar është po ashtu i madh. Banorët e mbetur atje tregojnë se emigracioni është e vetmja rrugë, pasi ata janë braktisur krejtësisht nga shteti. Në një kohë që tokat e tyre përmbyten 2 herë në vit, autoritetet nuk kanë marrë asnjë lloj mase për t'i ndihmuar sadopak ata, duke bërë që largimi nga vendi të jetë rruga e vetme e shpëtimit. Varfëria, mungesa e një vendi pune, mungesa e infrastrukturës dhe një fshat që nuk ka një orë investime, ka bërë që tjetra familje të emigrojnë nga zona e Torovicës, iket masive drejt Gjermanis, Francës dhe Belgjikës kryesisht, si që tregojnë të afërm të tyre, kanë qënë të pashmangshme, ndërsa shtojnë se nuk i ka mashtruar njëri, por kanë qënë të detyruar. Po ka një ike donë me ikë tanë, punë s'ka, që me bon, për mëjnë tje përshdojë. Sa e të gjithë shikë? Mare me familje me tri kush punë vesh me ikë, vesh me hu për i këtu këtë. Lëne se punë, as i gjanë botë, po këtu edhe në rrugë, me ba me ecë kamë, se kamën, se ka gëro pa sa me hu për mërëna. Unë personalisht edhe unë sa ma shpejt, nesër, mas nesër, sa të ndalim bileta dhe ika. Nuk ka stabilitet politikë, ekonomike e sociale. Shteti është dekomozu, ka mëjtë në lumin e gremit. Dhe ka ro morali elitës politike. Ka ro morali elitës politike, sepse janë mëjtë në lumin e krimit, korupcionit, galepan spektakular. Janë pa numër. Të e pasë se këtu s'ka perspektive. E merë njani e hadereshi, e merë tjetëri ati e mazi. Unë për veti kam vendas që në vëdim e zdalë. Po pa të gjenin në regull, s'ka nevoj t'ike jashtë, ma më rrinë shpit vetë. Mbara dhe me familje, me fmi, me fmit vërgjën fare, është katastrofe në mëllë shumë. Fukarallak, si në Torovic, e do mazi, shko ku kryesor popën si jam mëllë, fukarallak unë kulmë, na kanë lonë krajtë mazorët. Numër i banorëve, mund t'kapet 1570, që i ikun, ta shkan ikë. Francë, Suedi, Gjermani, ku t'ja u prinë zotë i marë, vesh me ikë, bësh me ne këtu, shkan që bajnë. I unë të rritë, kanë me punu, kanë për t'ikë ato, dikun kanë për t'ajtë, isëj jedeset, isëj. Kish i hektare që një stokë, mos u bënë bukën për dy vetë, që kanë me bënë këto ata? Që me zilë në, po s'na një bëj shteti, që kanë me zilë në? Ato dhe përrejt e drita veti duhen, pa nuk kam halë për ato që kanë shkuë, po s'kanë për ti marë prapë. E prapa me të kanë ujë. Sa herë të mëjtë, s'ka lekë këto, lodhët këtë me ardhë shteti për atë punë, që kanë me bënë të rritë këto. Zona e Torovicës se përbërë prej afro 5.000 banorësh, sot nuk ka një rrugë, as shkollë të mesme, as një veprimtari që prodhon vende pune, ndërsa tokat bujqësore janë të lëna djerë, pasi fushat përmbyten disa herë në vit. Krajina e Ulzës, një nga zonat më të bukura malore të Matit, ka festuar ditën e Shën Markut, një fest tradicionale kjo, që gjithmonë shoqërohet edhe me organizimin e një panajiri të prodhimeve vendase. Festa dhe panajiri kanë shërbyer dhe promovimit të bukurive natyrore të Ulzës, për të nxitur edhe më tej shfrytëzimin e potencialit të saj turistik. Me rastin e 2 vjetorit të shpalljes së parkut natyror rajonal Ulës, si edhe festimeve të ditës së Shën Markut, një prej festave tradicionale të qytetit të Ulzës, rrjeti organizatave për mbrojtjen e natyrës, veçanërisht të shoqatës Miqësia Ulës dhe Instituti për ruajtjen e natyrës në Shqipëri, INCA, në bashkëpunim me komunën Ulës, organizuan disa aktivitete promovuese.
Në këtë ceremoni, përveç autoriteteve lokale e qendrore, pati pjesëmarrje të madhe nga komuniteti i zonës së Ulzës dhe aty për rreth, përfshirë edhe nxënësit e shkollave, duke krijuar një ambient festiv të këndshëm. Kryetari i komunës Ulës, Adriet Gjeçi, falenderoi të gjithë pjesëmarrësit në këtë ditë të shënuar për banorët e komunës Ulës. Kam kënaqësinë që në të tretin vit radhasi të hap këtë festë të veçantë për ulzakët. Dhe të rëjtë mirë se ardhen të gjithë pjesëmarrësve, duke shprehur një kërësisht mirënjohjen time personale dhe të gjithë komunës sonë për mbështetje. E veçanta këtij viti është pjesëmarrja e fëmijëve, me vizatimet dhe me gërimet e tyre, të cilat janë pjesë e ekspozitës që të keni mundësinë t'i vizitoni. I falenderoj fëmijët dhe mësuesit për gatishmërinë dhe përkushtimin për të bërë pjesë e këtij aktiviteti. E pranishme në këtë aktivitet ishte edhe kryetari e bashkisë Burrela Delina Farici, një herazi edhe kandidate e kampit të majt për kryetare e bashkisë së re e Mat, ku përfshihet edhe komuna Ulës. Farici u shpreh se resurset e komunës Ulës duhen rikthyer në resurse ekonomike në shërbim të zonës. Në cilësinë e kandidatës në zgjedhjet e 21 qershorit, Farici shfrytëzoi rastin për t'u premtuar banorëve të Ulzës rregullimin e rrugës kryesore për ta kthyer këtë qytet në turistik. Ndërsa përfaqësuesi i organizatave për mbrojtjen e natyrës Artan Miza, tha se nëpërmjet kësaj feste synohet promovimi i Ulzës që të jetë i frekuendueshëm edhe nga të huajt. Më herët, të rinjtë përfaqësuar të ardhur nga Tirana, Kosova e të tjerë shijuan bukuritë piktoreske të Shkopetit, duke vozitur në liçen me varka. Kalojmë tani te kronikat e përgatitura nga Telebari, televizioni rajonit të Puljas në Itali. Një pjesë e segmenteve rrugore të qytetit të Barit janë tashmë amortizuar shumë, duke sjellë probleme si për lëvizjen e automjeteve ashtu edhe për këmbësorët. Por fondi i vënë në dispozicion nga Bashkia e Barit për abilitimin e rrugëve është i pamjaftueshëm. Për këtë vit janë përcaktuar 9 milion euro, të cilat do të investohen në infrastrukturën rrugore të qytetit, ndonse një studim i kryer tregon se fondi i nevojshëm duhet të ishte edhe më i madh. Bashkia e Barit ka përcaktuar 9 milion euro për ndërhyrje dhe rregullime në rrugët e qytetit, por pavarësisht se fondi ka ardhur në rritje krahasuar me vitin e kaluar, ai përsëri nuk është i mjaftueshëm. Mjaft në rrugët e qytetit do të mbeten në gjendjen që janë, duke vijuar të sjellin shqetësime për njerëzit dhe qarkullimin e automjeteve. Në fakt, ky problem është i njohur edhe për vetë administratën e bashkisë, por mundësitë për të shtuar fondin ishin shumë të kufizuara. Specialistët e bashkisë së Barit kanë ndërmarrë një studim të gjendjes në të cilën janë rrugët dhe hapësirat e tjera urbane, si trotuaret, lulishtet, parqet e të tjerë. Pjesa më e madhe e tyre janë ndërtuar vite më parë e koha ka bërë që ato të amortizohen. Kudo ka gropa disa të vogla të tjera më të mëdha, kudo lulishtet janë të dëmtuara, në një pjesë të madhe korsitë përcaktuara për bicikletat janë bërë thuajse të papërdorshme. E gjithë kjo situatë ka sjellë probleme duke u bërë shkak si për aksidentet mes automjeteve, ashtu edhe për pengesat në lëvizje normale të njerëzve. Por fondet në dispozicion nuk i përgjigjen as pak nevojave. Shkurtimet të ndërmarra vitet e fundit pasojë krizës ekonomike kanë sjell lëndjen pasdore të riparimeve. Tani ndërhyrjet janë të domosdoshme. Bashkia e Barit ende nuk e ka vendosur se në cilën zonë të qytetit do të nisë riparimin e rrugëve, pasi gjendet nën presionin dhe kërkesat e shumta të banorëve. Për këtë pritet të ndërmerret edhe një fushatë marrjes e mendimit të vetë qytetarëve se ku janë zonat që kërkojnë ndërhyrjet më urgjente. Sot vëmendja e botës është përqendruar në Kipro, ku pjesa turke e saj voton për të zgjedhur presidentin e ri. Por më tepër se sa rezultati rëndësi kanë zhvillimet që do të pasojnë me qëllim zhbllokimin e procesit të bisedimeve për bashkimin e vendit. Që prej vitit 1974, Kipro është ndarë në dy pjesë, por prej vite është tashmë, qeveria zyrtare është e përfshirë në bisedime me rajonin e ndarë, ndonë se e curia e tyre ka qënë plot pengesa. Fakti se të dy kandidatët në garë janë pro bisedimeve dhe bashkimit, ka sjell një lloj ndjenje lehtësimi mes komunitetit ndërkombëtar. Kipro veriore, ku dominon popullësia me origjinë turke, voton sot për të zgjedhur presidentin e ri të vendit për mandatin e ardhshëm deri në vitin 2020. Në garë janë presidenti aktual Dervish Erolu dhe sfidanti i tij Mustafa Akënçë. Por më tepër se sa rezultati apo fituesi i kësaj gare,
vëmendja e komunitetit ndërkombëtar dhe pjesës greke të Kipros, e cila në fakt njihet botërisht si e vetmja qeveri që përfaqëson Kiprën, është përqenduar tek procesi i bisedimeve për bashkimin e vendit, i cili u nda në dy pjesë që në vitin 1974. Përfaqësuesit e komunitetit Qipriot-Turk prej vitesh zhvillojnë bisedime me qeverinë zyrtare të Kipros, por pa një rezultat përfundimtar. Donë se të dyja palët gjithnjëherë kanë shprehur qëndrimin e tyre se duan të bashkohen, finalizimi i një marrëveshje nuk ka qenë i lehtë. Një nga pengesat kryesore ka qenë ekonomia, ose më saktë, diferenca mes dy pjesëve të Kipros, ku gjysma turke kishte një nivel më të ulët zhvillimi. Por tani, veçanërisht pas krizës ekonomike që përfshiu Kiprën, nivellet janë barazuar. Kjo edhe për faktin se pjesa turke e Kipros nuk i ndjeu pasojat e stagnacionit ekonomik. Bisedimet për bashkim janë pezulluar që në tetor të vitit kaluar, por shpresat janë që presidenti i ri do t'i rifillojë ato. Kipro, një koloni britanike deri në vitin 1960, fitoi pavarësinë me kushtin që të mos bashkohej me Greqinë dhe pjesa veriore e banuar nga turqit të mos ndahej. Në bazë të kushtetutës së kohës, të dy komunitetet përfaqësoheshin proporcionalisht në qeverisje. Por në vitin 1974, një grup shteti i udhëhequr nga ushtarak grek të Gardës Kombëtare të Kiprës morën pushtetin dhe shpallën Republikën Helene të Kiprës, një tentativë qartë kjo për bashkim me Greqinë. Kjo solli ndërhyrjen e Turqisë, e cila pushtoi pjesën veriore të banuar nga turqit. Që prej asaj kohe, Kipro mbeti e ndarë në dy pjesë. Vion të shtohet numri i viktimave nga tërmeti në Nepal. Deri tani autoritetet vendase kanë bërë të ditur se janë zbuluar mbi 2000 të vdekur. Ndërkohë në vend ka nisur mbërritja e ndihmave të para nga komuniteti ndërkombëtar, si edhe ekipeve të shumta të kërkim shpëtimit. Tërmeti me magnitud 7.9 ball është më i forti që ka goditur Nepalin gjatë 80 viteve të fundit. Një tjetër lëkundje me magnitud 6 prej 7 ball është ndjerë në Nepal, duke shtuar frikën se vala e tërmetit ende nuk ka kaluar. Një ditë më parë, tërmeti i magnitudës 7.9 ball shkaktoi viktima dhe dëme të konsiderueshme. Autoritetet në Nepal ende nuk kanë dalë me një numër të saktë viktimash, por ato shtohen nga ora në orë, teksa ekipet e kërkim shpëtimit janë shpërndarë në rënojat e ndërtesave të rrëzuara. Deri tani numri i viktimave kanë bërritur në mbi 2000, por gjasat janë që dëmet e tërmetit janë shumë më të mëdha. Ndërkohë drejt Nepalit ka filluar dërgimi ndihmave humanitare. Thuaj se të gjithë banorët e kryeqytetit Katmandu kaluan natën jashtë nga frika e dridhjeve të tjera. Mijëra familje kanë mbetur pastre, por nuk është ky problemi i vetëm. Tërmeti ka shkaktuar këputjen e tubave të ujësjellësit, duke bërë që banorët të mbeten edhe pa ujë të pishëm. Për këtë arsye, qeveria e Nepalit ka bërë apel për ndihmë dhe ato që kërkohen më së tepërmi janë çadra për të pastrehët dhe ndihmë të tjera materiale në ushqime dhe medikamente. Tërmeti solli dhe krijimin e orteqeve të borës në Himalaje, të cilat shkaktuan edhe vdekjen e 17 alpinistëve. Australia ka njoftuar dërgimin e ndihmave humanitare në vlerën e 5 milion dollarëve, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara kanë akorduar një ndihmë për 1 milion dollarësh. Nga ana tjetër, vendet fqinje si Kina, India, Bangladeshi dhe Sri Lanka kanë dërguar ekipe mjekësore për t'i ardhur në ndihmë mbi 5000 të plagosurve. Ky ka qenë tërmeti më i fortë që ka goditur Nepalin në 80 vitet e fundit. Numrin më të madh të viktimave e ka shkaktuar tërmeti i vitit 1934, i cili la afro 12.000 të vdekur. Nepali, një vend me afro 28 milion banorë, shtrihet në rrëz të Himalajeve, një zonë kjo sismike shumë e paqëndrueshme. Edicioni informativ në Radio Televizionin Adrianet përfundon këtu të nderuar teleshikues. Për më tepër ju mund të drejtoheni edhe faqes sonë internet adrianet.tv, ku mund të informoheni mbi të gjitha zhvillimet e ditës. Për çdo problem social që keni në komunitetin ku banoni, kontaktoni në numrin ton të telefonit 052-901-224. Të nderuar teleshikues, zërin e edicionin e arshëm, bashkë miru pafshim.